Shikues dashur, u rikthyem përsëri në studio pas marketingut e do të flasem pra për zgjedhjet në Kosovë që është vendosur data 9 shkurt 2025. Do të flasim bashkë me zëdhënësin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotri Valmend Elezi, që e kemi në studio. Megjithatë, po i ndoaj disa informata shpejt e shpejt, pastaj detajisht sigurisht do t'i diskutojmë bashkë me mysafirin në studio. Deri më tash, deri më datën 1 shtator, më saktësisht përmes platformës elektronike, KÇZ ka pranuar 1.162 kërkesa për regjistrim të votuesve jashtë Kosovës, prej tyre 940 janë aprovuar dhe 222 janë refuzuar. Pse janë refuzuar, edhe sigurisht që është shtuar edhe numri i kërkesave deri në këto momente që ne po flasim, do t'i diskutojmë bashkë me të ftuarin që e kemi në studio, po ashtu do të flasim pak edhe për softuerin e ri dhe digitalizimin e procesit zgjedhor, a ka me lehtësu më tepër këtë proces, a pritet që të shkojë më mirë, çu shpërshkojnë edhe krejt përgatitjet, gjitha këto do t'i diskutojmë bashkë. Mirë mëngjes, mirë se ardhët. Mirë mëngjes, faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi që ju kemi këtu. Atëherë data është vendosur edhe qysh po shkojnë përgatitjet? Po, që nga data 16 gusht, pra dita kur është pallur vendimi nga ana e presidentes së Republikës së Kosovës, pra përmes së cilit caktohet data 9 shkurt 2025 për mbajtjen e zgjedhjeve të rregullta për kuvendin e Kosovës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka filluar me përgatitjet e këtij procesi zgjedhor dhe në këtë drejtim ka ndërmarr disa hapa duke u mbështetur në ligjin për zgjedhje të përgjithshme. Fillimisht Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar planin e aktiviteteve zgjedhore në të cilin qartësohen koha se kur fillon një aktivitet zgjedhor dhe kur përfundon aktiviteti. Pra, në bazë të këtij plani të aktivitetit, pastaj zhvillohet e gjithë puna e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në përgatitje të procesit zgjedhor. Të gjitha këto aktivitete kanë të bëjnë qoftë me ndërlidhen drejt për drejt me qytetarët, me votuesit, me subjektet politike edhe veshguesit e zgjedhjeve. Pra, në mes e këtyre aktivitete është azam koha se kur a fillon periudha e regjistrimit të votuesve jashtë Kosovës dhe kur përmbyllet ajo, pastaj se kur subjektet politike mund të dorëzojnë listat me emrat e kandidatëve për deputet, kur zhvillohet një periudhë e caktuar zgjedhore ta zëm për ndërimin e qendrës së votimit, pastaj për kundërshtimin e pasaktësive të listës votuese dhe aktivitetet e tilla të cilat parashihen me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, të cilat KÇZ duhet të realizojë gjatë kësaj periudhe më shumë se 5 mujore, me qëllim që deri me datën 9 shkurt të kryen të gjitha përgatitjet. Dërsa do të flasim pastaj se deri kur kanë edhe afat për me apliku pra personat që cilët janë jetojnë jashtë Republikës së Kosovës, e pëndohalim pak tek digitalizimi që kryesisht ka qenë edhe tema kryesore e këtyre jave. Po, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, javën e kaluar, ka pranuar nga ana OSB-s një software i cili pra është zhvilluar me ndihmën e misionit OSB-s në Kosovë, dhe përmes këtij softueri operacionalizohen, digitalizohen një numër i madh i operacioneve zgjedhore të cilat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka paraparë që të bëhen përmes teknologjisë, duke pasur parasysh zhvillimin e hapshëm që ka teknologjia kohëve të fundit, dhe përmes këtij digitalizimit të operacioneve zgjedhore natyrisht se krijohen lehtësira shumë të mëdha, qoftë për qytetarët, për votuesit, por natyrisht për subjektet politike dhe për veshguesit si pjesë kryesore, do thotë, të një procesi zgjedhor. Në mes e këtyre operacioneve zgjedhore, të cilat janë digitalizuar, por që sigurisht kanë qenë edhe më herët të praktikuar nga ana KÇZ-së, është azëm ndërimi i qendrës votimit brenda komunës, pastaj zhvillimi platformës elektronike për periudhën e aplikimit për të regjistruar si votues jashtë Kosovës dhe natyrisht edhe çështjet e tjera që kanë të bëjnë me operacionet të caktuara zgjedhore, por që këto besin ato si më kryesore që shërbejnë drejt për drejt qytetarëve në të rast të votuesve. Pra është një ecje e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në hapë me zhvillimet teknologjike të kohës. Pritet me e lecu? Sigurisht, sepse ta zëm përndrimin e qendrës votimit, kjo krijon lehtësirat më la për qytetarët që duan të ndërojnë qendrën e tyre të votimit,
Në këtë drejtim, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka lansuar platformën e cila është e qasshme në webfaqen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kjo platformë mund të gjendet edhe drejt për drejt në vegzën qv.kqz.viz.ks.org. Do të qendra e votimi.kqz.viz.ks.org. Edhe ku duhet ty pasaj, tek zgjedhjet? Mjafton, nëse ju jeni në webfaqen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nëse jeni në webfaqen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, mjafton që të shkoni vetëm pak më poshtë në webfaqe dhe gjejtë qendrën tuaj të votimit. Dhe pak. Edhe pak. Shërbimet për OSHE, jo? Gjejtë qendrën tuaj të votimit, po e keme. Mjafton që... Dresa ta gjeje, pas taj do ta fokusoj. Mjafton që këtu të shënoni numërin tuaj personal. Ok, po e shënoj pra numërin personal. Pra, kjo është mënyra se që është mundeme me e gjejtë qendrën tuaj. E para, përmes kësaj webfaqe, përmes kësaj vegze, platforme, e cila është të vendosur në faqin e QQZ-s, mjafton që të shënoni numërin personal dhe datë lindjen, dhe me njëherë pastaj do të shfaqen të dhënat, qendra juaj e votimit. Po, e të regoj pra edhe datën e lindjes, atër ta gjej. Besoj që kjo funksionon shumë shpejt. Po. Dhe me njëherë do të thotë në... Duke procesuar, hajde të shohem, nuk gjendën e në listën e votuazve, pëse... Atëherë, në këto raste, pra kur një qytetar në raste tilë, dhe besoj që është këtë një shambull i mirë, me qënëse ndodhë e kjo. Sepse nuk jam, për që dua të votoj dhe do të votoj. Atëherë, në raste të tila, të drejtën e votës në Kosovë, në basë të kushtetutës Republikës e Kosovës, e kanë të gjithë qytetarët të cilët arrinë moshën 18 vjeqare, qoftë në ditën e zgjedhjeve, me në nëshkur, pra të gjitha ta qytetarë të Republikës e Kosovës, të cilet pra arrin, janë 18 vjeç nga dita e zgjedhjeve në këtë rast, në nëshkur 2025, janë, kanë të drejtën e tyre për të votuar. Në raste kur do të thotë një qytetarë i Kosovës, vërejnë që nuk është në listën e votuese, ka pasaktësi, ose gjendojnë defekt tjetër, atër sigurisht se për këtë qështje mund të drejtohet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të parashtruar çështjen dhe natyrisht se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në këtë rast trajton këtë çështje dhe në përditësimin e radhës të listës votuese merr përgjigje edhe çështja e cila është parashtruar nga ana e qytetarëve. Pra do të drejtohem në këtë Komisioni Qendror të Zgjedhjeve për të gjetur për të marrë një përgjigje lidhur me këtë. Ne gjatë këtyre ditëve kemi filluar fushatën e kundështimit dhe konfirmimit të pasaktësive të listës votuese, por para se të kaloj të kjo, me qenë se ishim tek aplikacioni për ndrimin e qendrës e votimit, pra në këto raste, kur qytetari shënon numrin e ti personal të letërë njoftimit, pra dhe datë linja aty që kërkohet, me njëherë shfaqen të dhënat se ku është qendra e votimit e qytetarit. Dhe në rast se... Vëreni që ju nuk jeni të caktuar në një qendër afër vendbanimit tuaj dhe dëshironi që të caktojnë në një qendër sa më afër vendbanimit tuaj, atëherë mund të parashtroni kërkesën për mes telefonit, duke ngarkuar dokumente që kërkojnë aty, dhe pastaj kërkesa do të shqyrtohet nga ana shërbimit votues të QQZ-s, dhe brenda një kohë të shkurtër do të marrë përgjigjen në bazë të, do thot, procedurat të cilat parashien nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe, sa i përket çështjes tjetër, pra edhe në rastet kur qytetarët vërejnë se nuk janë të zënë në listën votuese, apo vërejnë pasaktësi të tjera në listën votuese, mund të drejtohen Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Komisioneve Komunale të Zgjedhjeve në komunat përkatëse, varësisht prej çështjes, në mënyrë që pastaj çështja, problematika të zgjidhet përmes Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Aktualisht, në webfaqen e QQZ-s është ngarkuar lista preliminare votuesve, do të thotë që lista e votuesve ende nuk është certifikuar, që ka do të thotë se mund të bëjnë ndërhyrje përmirësime të cilat vrejnë nga ana e qytetarëve, pra ndaj ekzistojnë këto periudha zgjedhore, pra që pasaktësit, gabimet, lëshimet eventuale,
të përmirësohen. Gjatë kësaj faze, shumë e rëndësishme të përmendim që qytetarët mund të vrejnë të azëm që në listën votuese ka edhe ndonjë person, ndonjë familjar i tyre, pra i cili nuk jeton më, dhe natyrisht edhe këtë rast mund të paraqes në komisionin komunal të zgjedhjeve. Po, që kryesisht kjo është... Po, është një problematikë që përmendet në çdo vjet, përmendet në çdo proces zgjedhor, por nuk është më pjesë e debatit kryesor siç ka qenë në të kaluarën. Por gjatë kësaj periudhe do thotë mund të bëhet edhe këto ndërhyrje në listën votuese. Kjo periudhë do thotë për kundërshtimin e pasaktësive dhe lëshimeve në listën votuese ka filluar me datë 29 gusht dhe do të përmbyllet më 28 dhjetor. Pra deri në këtë kohë edhe çështjet me të cilët ju përballet mund ta parashtroni në komisionin komunal të zgjedhjeve, pastaj në komisionin qendror të zgjedhjeve dhe do të marr përgjigje. E mirë është që po pra mund të hyjmë edhe ta shohim nëse do të funksionojë kështu, nëse jemi në listë edhe pastaj mund të bëjmë pra një lloj ankese, mund të kontaktohemi me komisionin qendror të zgjedhjeve, nëse kemi kohë deri në fund të dhjetorit, edhe është mirë me pa nëse do të keni në listë. Votuesi ose është banori një komune të caktuar, atëherë duhet të paraqitet në komisionin komunal të zgjedhjeve në atë komunë. Pra komisioni komunal i zgjedhjeve është zyre e komisionit qendror të zgjedhjeve, e përhershme, do të thotë funksionon gjatë gjithë vitit dhe mund të paraqes. Adresoj problemin. Ta adresoj problemin, natyrisht se do të marr përgjigje brenda një kohe shumë të shpejtë. Atëherë, për herë të parë, po besoj edhe për listën e votuesve vetë e përmendëm, jemi në një fazë preliminare që do të përgatitet. Lista aktualisht e cilën Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e ka publikuar apo ngarkuar në web faqe me qëllim që çdo njëri prej nesh të shoh në se ku është qendra e tij e votimit dhe nëse është apo nuk është në listën votuese, do të thotë është preliminare, nuk është certifikuar. Dhe ka kohë për të bërë ndërhyrje, për të paraqitur çështjet e ndryshme dhe problematikat të cilat. Bashkëdetarëve këtë vit për herë të parë do të mund të votojnë edhe në përfaqësi diplomatike apo edhe në ambasadë apo jo. Po, qëndron puna tek bashkëdetarët sepse kemi një numër të madh votuesve edhe prej jashtë Kosovës. Po sigurisht, ligji për zgjedhjet e përgjithshme i miratuar nga ana e Kuvendit të Kosovës në vitin e kaluar ka bërë disa ndryshime si brenda, por edhe jashtë vendit. Dhe në këtë drejtim do të thotë ka ndryshime rëndësore në procesin e votimit jashtë Kosovës. Në këtë drejtim, sa i përket votimit jashtë Kosovës, për herë të parë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të organizojë votimin në përfaqësi diplomatike në 22 shtete të ndryshme të botës. Listën me qendrat e votimit, pra të këtyre përfaqësive në të cilat do të zhvillohet procesi i votimit është publikuar në web faqen e KSZ-s, gjithashtu me numrin e votuesve që mund të regjistrohen për të votuar në secilën prej këtyre përfaqësive diplomatike. Pra, në bazë të ligjit për zgjedhje të përgjithshme, shtetasit e Kosovës që jetojnë jashtë Kosovës mund të aplikojnë për të regjistruar si votues jashtë Kosovës dhe tri janë mënyrat për të regjistruar për të votuar nga jashtë Kosovës. Mënyra e parë është për të votuar fizikisht në ndonjërën nga përfaqësitë diplomatike, pra në ambasadë apo në konsulat, në bazë të listës të cilën tashmë ka publikuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mënyra tjetër është për të dërguar pakun me fletë votim në fahun postar të KSZ-s në Kosovë dhe mënyra tjetër për të dërguar pakun me fletë votim në fahun postar të KSZ-s në ndonjërën nga shtetet i cili pra do të hapet nga ana e KSZ-s në një fazë të më vonshme. Duhet ta kemi parasysh një çështje se sa i përket periudës për të regjistruar si votues jashtë Kosovës, mënyra e parë pra për të votuar në përfaqësi diplomatike do të mundësohet për një numër të caktuar të qytetarëve, sepse kjo ka të bëjë drejt për drejt pra ndërlidhet me kapacitetet fizike të përfaqësive diplomatike, ndërkësh për dy mënyra tjera. Pra, për të regjistruar, për të dërguar pakun me fletë votim në fahun postare të KSZ-s në Kosovë, apo në fahat postare të cilat do të hapen në një fazë të mëvonshme nga KSZ-ja jashtë Kosovës, nuk ka ndonjë kufizim.
Periuda për të regjistruar si votues ka filluar me datë 27 gusht dhe do të përmbyllet me datë 26 dhjetor. Pra, statistika numër caktuar dhe... Ky regjistrim, po, do dalë dhe të statistika, ky regjistrim është shumë i lehtë kësaj radhe, sepse nuk ka më procedura dhe ngarkesa me dokumente, pastaj dërgimi tyre në adresë të KSZ-së e tjera tjera. Regjistrimi do të mundësohet përmes platformës elektronike që e kemi publikuar në faqën e KSZ-së, është diaspora.kqz.viz.kq.org. Pra, gjatë periudhës e aplikimit për të regjistruar si votues jashtë Kosovës, pra në momentin e regjistrimit, shtetas i Kosovës mund të përzihet personalisht njërën nga tri mënyrat për të votuar, ato do të cilat i përmenda, fizikisht, në përfaqësi diplomatike, të dërgoj pagën e fletëvotim në kutinë postare të KSZ-s, apo të dërgoj pagën e fletëvotim në kutinë postare të KSZ-s që do të hapet nga KSZ-ja jashtë Kosovës. Në rast të azëm, ju jeni shtetas i Kosovës dhe dëshironi të votoni në njërën nga konsulatat e Kosovës në Gjermani, në rast është arritur numri i caktuar nga ana e KSZ-s, atëherë votuesi shtetasi do të orientohet për të përzjedhur mënyra tjera për të votuar, pra që ta dërgoj pakëm e fletëvotim për mes postës. Pra në asë një rëthon, të gjitha ta të cilët kanë interesin për të regjistruar si votuesi jashtë Kosovës, nuk do të mbesin jashtë këti procesi. Pra, koha është për të regjistruar si votuesi jashtë Kosovës deri më 26 dhjetor. Është i periudhë e gjatë, krasi me procesit e kaluara zilore, sepse jemi në një proces të regullë, pra nga fillimi dhe në më 26 dhjetor, janë gjithësejt 120. E gjatë kësaj ku e po imbojmë të informuar, po ju të regojmë se... Po, lidur me shifrat në cilat të më pëtët, atër dhe më tani kemi 1675 shtetas të Kosovës, të cilat pra është aprovuar regjistrimi tyre për të votuar nga jashtë Kosovës, 356 kërkesat e tjera janë refuzuar, arsyet përse refuzohen ndoshta më të shpeshtat është kanë të bëjnë ndoshta me një çështje krejtësisht teknike. Në platformën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kërkohet që qytetari shtetasi gjatë aplikimit të përmbush të dërgoj disa prej dokumenteve dhe në mesin e këtyre dokumenteve kërkohet edhe një fotografi e shtetasit duke mbajtur dokumentin e identifikimit në duar. Pra që të identifikohet dhe që KSZ shërbimi votues do të ta shoh se aplikimi ka ardhur pikërisht nga ai shtetar. Pra është një metodë shumë e thjeshtë, me vete kam do të thotë kartën letër njoftimin tim, pra në momentin e aplikimit shtetasi qytetari duhet që ta bëjë një foto duke mbajtur kështu letër njoftimin e tij në mënyrë që të shihen të dhënat e tij që të sigurojë KSZ-n se është do të thotë personi i cili ka bërë aplikimin, po. Do shta kjo është arsyje, sepse ka shumë raste kur qytetarët pra nuk e ngarkojnë fotografin duke mbajtur letër njoftimin në duar, dhe prandaj është një nga arsyje se në rast të kaluara që ka qenë veç me fotografum duket veç letër njoftimin në shumë forma ku zakonisht aplikojnë. Ndërsa kjo ka qenë shumë ndryshe herën e kaluar, kësaj radhe kjo platformë elektronike është shumë lehtë qasshme, kërkohen vetëm disa hapa, por natyrisht që është edhe këto çështje që kanë të bëjnë më shumë me qërisin, sigurin dhe besueshmërin në procesin e regjistrimit, është edhe kjo identifikimi i votuesve, pra i aplikuesve, se janë ata të cilët bëjnë aplikimin dhe jo në intjet. Me qënë se jemi krejt në minutat e funde, duat të di pak edhe për numrin e votuesve, sepse këni thonë që do t'jenë rrët 2 milion, apo jo, dhe sa në bas të numrit të regjistrimit popullësit se kemi 1.6 milion banor. Qësh arsëtot kjo? Në bas të dhëna të cilat i ka publikuar KSZ, pra janë të dhëna preliminari o përfëndimtare të listës e votuesve, numri i shtetarve, shtetazve në Kosovë me të drejt vote,
është 2.027.000, pra përsisht, kjo është numri pra i qytetarëve me të drejtë vote në Kosovë. Ndërkaq, e dim ne, bazë të regjistrimit të popullsisë, të dhënat vetë që janë publikuar para disa muajve, numri i banorëve në Kosovë ka qenë dikun, nëse nuk gabon, rreth 1.6 milion. Dhe është pothuajse se temë në çdo proces zgjedhor, se si është mundur që numri i votuesve të jetë i përafërt apo të ketë dallime me numrin e banorëve. Ne nuk duhet që të bëjmë krasim listën e votuesve me regjistrimin e popullsisë, sepse janë dy procese krejtësisht të ndryshme. Regjistrimi i popullsisë përfshin vetëm qytetarët apo banorët të cilët kanë qenë rezident në momentin në kohën e regjistrimit në Kosovë, ndërkaq pjesë e listës votuese janë të gjitha ata shtetas me të drejtë vote që jetojnë brenda vendit, por edhe jashtë vendit. Prandaj këtu është dallimi, por natyrisht do të thotë nuk janë çështje të cilat mund të shërbejnë për krasim, sepse janë dy procese krejtësisht të ndryshme. Ne e përmendëm disa herë, nëse mund të shohësh shkurtimisht ndryshimin e ligjit tash, cilat janë ndryshimet që janë bërë? Po ka disa ndryshime, të cilat janë bërë në ligjin për zgjedhjet të përgjithshme. Ndoshta njëra prej tyre që është edhe në interes të qytetarëve është numri i kandidatëve për deputet që mund të votojnë për të përzgjedhur pra për kuvendin e Kosovës. Në ligjin e kaluar për zgjedhjet e përgjithshme, një qytetar pra një votues ka pasur të drejtë të zgjedhë deri në 5 kandidat për deputet. Kësaj radhe është dyfishuar ky numër, pra një votues ka të drejtë të zgjedhë deri në 10 kandidat për deputet. Mënyra e votimit është shumë e rëndësishme, ta themi këtë, është kjo, është të domosdoshme që votuesi të zgjedh së pari në anën e majtë të fletë votimit subjektin politik dhe pastaj në anën e djathtë të fletë votimit të zgjedh deri në 10 kandidat për deputet. Do thotë ky është ndryshimi ndoshta më kryesor sa i përket asaj që ndërlidhe drejt për drejt me qytetarët, por ka edhe elemente të tjera, ta zëm sa i përket numërimit të fletëvotimeve, ka ndryshime në ditën e zgjedhjeve, sapo të përfundoj procesi votimit në vend votime do të numërohet vetëm pjesa e fletëvotimit ku qytetarët kanë përzgjedhur subjektet politike. Në këtë mënyrë ne do të mund të vazhdojmë, sikurse në procesit kaluara zgjedhore të shfaqim shpejt rezultatet preliminare për subjektet politike nga vendvotimet, ndërkaq një ditë më vonë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të fillojë numërimin e pjesës tjetër të fletëvotimit, pra ku qytetarët kanë përzgjedhur kandidatët për deputet. Ky numërim do të bëhet jo në shkolla, jo në vendvotime, por në qendra komunale të numërimit, të cilat do të vendosen kryesisht në palestra sportive nga ana qytetit. Pra kësaj radhe, për dallim nga zgjedhjet, palestrat sportive do të shndrohen në ambiente ku do të bëhet numërimi i fletëvotimeve për kandidatët për deputat. Po. Zotëri Elize, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Kënaqësi që jeta ku jam. Faleminderit juve. Ndërsa ne tani po shkojmë me recetën e lindës për të rikthyer edhe me biseda të tjera në studio. Jemi në minutat e fundit deri në orën 9 e pastaj kemi edhe shumë lajme të orës 9.